Shqipërisë është ishit pjesë aksidentit? Po. Po vinit, nga po vinit? Nga Ura. A ju përplasi ato mjeti? Po. Po fëmit ku ndodheshin? Ishin këtu? Ati në trotuar. Pa gjithçka me sy? Po, më përpa me. Ishte e të mërshme? E të mërshme ishme valla. Po kam pa vetëm kur u kara makina, i kara gruas me dy fëmijë. Me dy fëmijë i ra këtu. Po, tjetër gjë s'kam pa, atë biçikletë s'kam pa fare. S'ke pa. Jo. Ishte shpejt makina? Vallai, ana shpejt jo. Normal mund. Ju psuat dëmtime? Jo, makina u tremën pa. Po vetë tremët. U tremën vallai. U tremën. Sa shoh vikdhima. Shovës. Ai fëmia ishte i vdekëm këtu para makinës tonë, fëmia i vogël. Ai tjetri ishte i vdekëm aty. Andi. Atëherë më lejo kemi ndarë ekskluzivisht ekskluzivisht kemi ndarë dëshmin tronditse të shoferit i cili ka qenë i pari që është përplasur. Është shoferi që ka marrë goditjen e parë, është shoferi i cili po mundohet edhe ai të lëviz makinën e tij. Më falni, ju lutem. Ishin këto, ishte kjo intervista e parë nga këtu, nga vendi i ngjarjes, si shoferi i cili ka parë gjithçka. Ai do t'jap deponimet e tij, po ka parë fëmin që siç e dëgjuam sipas tij, ishte i vdekur në vend, po gjithashtu edhe ciklistin që ka mundur ta shoh vetëm këtu, pasi më parë nuk e ka dalluar përplasjen.